Po, për mu bloku si krejt i procesi është vetëm një person, është Isa Mustafa. Për humbës, dhe tjetë Albin Kurti. Pse e thoni kështu, pse bloku e si Isa Mustafa? Isa Mustafa është bloku sepse kalkulimet dhe matematikat e ti për arritje në koalicionit janë me një stadë dveprimit gjatë. Isa Mustafa ta qetë ndërskomëcë në Prishtin e Albin Kurti e merë vesh vesh kur dzohet në Tiranë. E Albini nuk e ka pos këtë strategji të dishme, dhe me thonë, Albini ashtë i dhomë mas teorive politike, të librave, dhe ai nuk e ka kuptu në diçka që asë një teori politike, qoftë marxiste-leniniste, qoftë demokratike, qoftë e majtë, qoftë e djathë, nuk mund të zbatohet në Kosovë, sepse në Kosovë ashtë mentaliteti politik i kohës të gurit, një mentalitet turko-arabo-slavo fil, dhe me thonë që herin gjon Afganistanit, herin gjon Beogradit, her Shkupit, her Tiranës, po këtu ashtë një qërbë qa që përzime politike e pa dëshifrume që gjithë shka konë Kosovë, vetëm parti politike në Kosovë nuk ka, dhe lider politik në Kosovë me cilët ulesh dhe trajton një tem politike nuk egzistojnë.